Hoxhë, kam mbyt një macë pa dashje para shumë vitesh. Shpesh më kujtohet, kam frikë për këtë te Allahu. Alhamdulillah që je besimtar ose besimtare që e ke frikën Allahut. Pastaj ke mëshirë edhe për macën. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka tregu se një grua ka hyrë në xhehenem për shkak të një mace. E ka mbyll, as i ka dhonë me hongër, as nuk e ka lëshu, me lyp ajo vetë riskun e vet. E ka mbyt, ka qenë muslimane parimisht. Pra, të kujdesemi për kafshët, është obligim fetar, të kemi një zemër të mëshirshme, është pjesë e imanit. Por, Allahu i Lartësuar i ka vendosur rregullat për çdo send. Edhe në rastin tënd, nëse ndodh që njeriu pa dashje ka mbyt një kafshë ose një insekt ose një shpez, nuk ka problem. Nuk ka problem. Allahu e din jetën. Allahu e di të msheftën, të brendshmen e robit vet. Andaj, absolut mos e baj gajle. Elhamdulillah.